Të mësosh nuk është kur vonë. Kjo është motoja e gjimnazit me kohë të pjesshme Konstantin Kristoforidi, ose siç njeh ndryshe dikur shkolla e natës, në zemër të kryeqytetit, ku nxënësi më i ri është 18 vjeç dhe më i madhi 56 vjeç. Kjo është Luiza, është 48 vjeç, me profesion rroba qepse. Ka 3 fëmijë, të 3 me arsim të lartë. Jam më e madhe këtu që jam gjyshë. Kam një nip 6 vjeç parashkollor. Jam detyruar. Sa vitesh ktheheni tek bankat e shkollës? Vitesh, mas 30 vitesh. Pse kjo shkëputje kaq e madhe? Po sepse ashtu të vjen jeta, emigrimi ka të vetën, çështjet familjare, rritja e fëmijëve. Vjen një moment, arsimon, shkollon fëmijët, i bën tërme të lartë, kujtohen për veten që duhet arsimojmë në zanat e rroba qepse. Ne kisha ëndër, kisha shkollën, domethënë do më ngelesh një ëndër në Sirtan nëse nuk do arrija të mesha diploma. Dhe pretendoj të bëj edhe një 2 të lartë. Nëse ma jep mosha, të arrit atë qëllimin tjetër. Është shtysa e bashkëshortit. Mos e merr stres që do shkosh, do bësh wow, kush e di, domethënë që do të dalin trut mbi libra, po merre thjesht, domethënë sikur po shkon si një argëtim, po zë miq të rinj, po kalon një kohë të lirë dhe po merr atë që duhet marrësh nga shkolla. Fëmijët të ndihmojnë me mësimet? Ua kërkon ndihmën? Jo, ja kërkova vitin e parë. Po tash i arritë. Tani makina po ecën vetë. Tash i arritëve të gjitha. Krenohen me deftesën time që u dhash të vitit, domethënë ka qarkulluar në të gjithë telefonat. Nuk ka as edhe një lloj pengese për të thënë, domethënë që më kanë ikur 30 vite. Jo, ndjem sikur jam po ajo 17 vjeçare në bankat e gjimnazit. Kriteri për të frekuentuar gjimnazin Kristoforidi është që duhet të ketë mbushur moshën 18 vjeç. Momentin e fillimit të vitit shkollor, ndosha kriter për pjesën e moshës më të lartë nuk kemi. Kemi dhe nxënës që janë mbi të 50-at. Aktualisht kemi 648 që janë regjistrimet e shtatorit, kemi rreth 25 nxënës që janë me aftësi ndryshe, të hënë, të mërkur, të premte, frekuentojnë mësimin në gjimnazin Kristoforidi. Mundësia u krijohet të 2 fronteve, edhe atyre që punojnë paradite mund ta ndjekin mbas dite, ndërsa ata që murojnë mbas dite mund ta ndjekin paradite. Në Kristoforid, çdo nxënës nuk është thjesht një nxënës, por një njeri me një histori nga pas, i vendosur që t'i jap vetes një mundësi të dytë. Ky është Erblini, 26 vjeçari, vjen me motorin e tij në shkollë që nga Kodër Kamza, ku jeton me nënën e tij. Mbasi të mbaroj shkollën, pse jo të aktivizohem të gjej një vend pune. Bazohem dhe në ligj që 24 personi 25 duhet të jetë me aftësi ndryshe. Mund të mbaj një faqe interneti, sepse informatika më pëlqen, kam pasion edhe, pse jo, web designer. Dëshira ime më e madhe është që mbasi të mbaroj shkollën, të krijoj një jetë mesatare, nuk është se kam shtëpi time. Jetoj me qera dhe ajo puna them që do m'japi një dorë. Është shumë shkollë e mirë dhe ndje me fat që jam këtu, jam ambientuar, sikur i kam të shtëpisë. Drejtoresha e shkollës Anila Isaku na ndihmon që të bëjmë një udhëtim në përhistorikun e shkollës. Gjimnazi Kristoforidi ka filluar të funksionojë që nga janari 45-s, domethënë në përfundim të luftës. U krijua si një shkollë për t'i dhënë mundësi të gjithë atyre që vinin nga lufta dhe nuk kishin pasur mundësi ta mbyllnin shkollën. Rreth viteve 60-65 ka kaluar si gjimnaz me kohë të shkurtuar, domethënë si ajo që rëndom njihet si shkollë e natës, por që në fakt është një gjimnaz që zhvillon kurrikulum bazë, ato që bëjnë të gjitha gjimnazet e tjera të Shqipërisë, se e bëjmë me kohë të shkurtuar, që do thotë 3 ditë në javë dhe për 4 vite, të shtrirë në 4 vite. Mariola është një nga 2 mësueset më të vjetra të shkollës. Vetëm tek Kristoforidi, zysha e filozofisë, punon prej 23 vjetësh. Kur vi në fillim, ju duket sikur këtu është shkollë nate dhe do të merret lehtë shkolla. Do me thënë, e pretendoj që notën e ka në xhep, do t'ja u japi mësuesi. Mirë po, kur vinë dhe ndeshen me kërkesat e shkollës, me rregullin, fillojnë dhe stepen dhe fillojnë çfarë të ndërgjegjësohen, kur vinë dhe viti i 4, ndësi fillon të kërkonte notën. Ju nuk e mendoni dhe mbase nuk do t'ju shkonte ndërmend që një nxënës në moshën 25 vjeç të rreshtohej në shkollë. Shkolla futej me resht.
Rreth 250 grade vajza frekuentojnë gjimnazin me kohë të pjesshme. Motivimin për t'u shkolluar e kanë më të fortë pikërisht ato, por edhe njerëz të moshave 30-40 vjeçare, të cilët luftojnë fort dhe sakrifikojnë shumë për të ardhur në shkollë. Shumë kanë vjerri, punë dhe fëmijë për të mbajtur, e megjithatë e gjejnë kohën për t'u shkolluar. Kemi një për x, dx, pra më ta shkruani dhe kështu. Dx është e formula, po e marrim një për mbi dx, ju të kuptoni që në anën e djathtë të integrimit që është formula, sa dhe x. Edhe këtu, çfarë kemi? Lexo Mate? Integrali. Dx mbi x barabartë me dn, ja, e x-i këtu, dhe të absolute plus. Maturantët e klasës 13A janë duke mësuar integralet këto mësimi. Emëruesi përbashkët i gjithë këtyre vajzave dhe djemve është dëshira dhe vullneti i madh për ta çuar deri në fund atë që dikur la në mes, shkollimin. Marte rikthehet në shkollë pas 20 vjetësh. Jetonte në një fshat të Pukës dhe në vitin 1991, pasi mbaroi 8 vjeçaren, nuk shkoi në shkollë të mesme. Ku do të kërkosh punë, nuk të japin një vend pune, po s'pata një diplomë të shkollës mesme. Jetoj në shtëpi me qira. Ku punon? Punoj te spitali në Tereza. Duhet punoj edhe në 2 punë, sepse nuk del edhe për pagu qiran, sepse duhet të futesh edhe një punë e dytë, plus shkollës. Kështu që është pjesa shumë e ngarkuar, po shpresoj që të kap në një deg këtu mbrenda Tiranës. Shpresoj për një punë sociale. Si do ndihesh kur të marrësh atë kartonin në dorë? Një ëndër që ka ngel për gjysëm dhe më në fund dikur realizua. Dudi ka biznesin e saj familjar në Tiranë. Është një nga nxënëset më të rregullta dhe senatorja e klasës. Kjo ishte dëshira bashortit, ne kemi jetu larg në Greqi dhe me që u kthyem, ishte dhe kjo mundësi, jo se nuk kam qenë vajzë zgjuar në kohën time, por ishte koha kur filloi demokracia, shkolla ishte larg. Ti ndërmend të vazhdosh dhe shkollën e larg? Kam ndërmend. Po arrita mesatare, sa aty afër jam. Ku i gjen kohën këtej biznesi, këtej 2 fëmijët, adoleshent? Njeriu kur do i bën gjitha, e gjen kohën. Jo integralet, jo derivatin, fale dhe zyfshe që e kemi shumë punëtorë dhe nuk lodhet, që vazhdon unë se ecë përpara, po. Vjera, më ndihmojnë dhe kalamajt. Djali është viti 2. Vajza është viti parë. E mamaja është? Në vit të 4. Kështu që buri ka 3 kalamaj në shkollë. Me një përvojë pune prej 22 vjetësh si mësuese letërsie, drejtoresha na tregon se shumë figura të jetës shoqërore, politike dhe mediatike janë arsimuar duke mos e patur pengesë moshën. Po them vetëm njërin për t'i përfaqësuar të gjithë, Fanoli. E dim që u diplomua në konservatorin e muzikës, ndërkohë që kishte lënë të 55, 56 vjeç një gjë e tillë. Asnjëherë nuk është vonë për të rikthyer bankave të shkollës. Dhe që kur kam ardhur në fillim, kam gjetur mësuese me një dinjitet, me një personalitet dhe mbi të gjitha me një përkushtim shumë të madh në detyrën dhe në misionin që ka një mësuese. Kjo duket në nxënësit që kanë mbaruar në këtë shkollë dhe sot janë në vende të rëndësishme. Unë do ta filloja që nga televizionet, nga media. Reinaldi është 24 vjeç, ka mbaruar shkollën, por vjen her pas here për të takuar zyshat. Merret me karate dhe do të donte shumë të kishte kostumin sot. Ka marrë në kostumin e karate ty. Hajde na bëj ca ushtrim me karate, hajde në qi. Hajde se na shkrive. Ashtu. Na mëso, po pse karate apo për vetë mbrojtje? Për vemote. Po pse kaq shumë të sulmojnë? Jo, mua më pëlqen. Të pëlqen karate? Disiplinë në vetë. Të vëvlim e mendit dhe trupi. Pata, pata. Në tokë të gjithë. Të gjithë. Një shtrime në tokë. Unë të petë, të vini në palete. Na fton të vinë në palestër. Po. Jeni të më pito. Tojnë një fëmijë në atë matale. Motivani fëmijë mu. A është kusht në punën tënde që të mbarosh shkollën? Kusht, po është kusht në jetë që duhet ta kesh. Me sa vite vonë se fillove shkollën? Ka përësisht 10 vjet. Jam mesetiste. Për çfarë të duhet diploma? Po kam synimin për të jetuar jashtë edhe nuk mund të fillosh një punë pas pat edhe diplomën. Arturi është një nga më të fortët në matematik, na tregon Zysh Berta. 28 vjeçari me profesion picier, ka plane të qarta në kokë. Ata ishte shumë të rinj dhe shoqëria kishte shumë dëshirë për të bëj qef se sa për të bërë shkollë. Pa shkollë
shumica rrugëve janë të mbyllura. Cili është njeriu që të mbështet më shumë? Nuse, ka sa dur që e kanë si bezdit ta nisim tash, e kanë si turp. Janë ndjen të paragjykuar, për shembull, ta nisim tash thotë këtë moshë çfarë do bëjmë, çfarë duam. S'është turp, ne thjesht po mësojmë, kjo është gjë e mirë. Ja shtetit apo këtu e ardhi? Po, unë e shikoj këtu brenda për brenda. Më mirë, të shërbejmë vendin tonë. Shqipëria është shumë e bukur. Ne jemi të rinj dhe duhet të punojmë që ta bëjmë akoma më të bukur. Si do t'i thuash vajzës apo djalit tënd? Nëse në një moshë të caktuar do ta ndërprisnin dhe ata do thoshin ç'po më duhet shkolla mua. Nuk do të leve fare. Sepse shikoj që shkolla është gjë kryesore. Kemi pasur raste që prindi ka ardhur në shkollë me shtysën e jashtëzakonshme të fëmijës, që fëmia po e mbaronte gjimnazin ditën diku tjetër dhe i thoshte: "O ma, po ti, pse ti jo?" Dhe kanë ardhur e kanë bërë maturën njëkohësisht. Mamaja këtu në shkollën tonë dhe vajza në një gjimnaz tjetër të Tiranës. Dhe tani vazhdojnë studimet të dyja. Berta është mësuese matematike prej 26 vjetësh. Tu kemi nxënës që vinë me 10 vjet vonesë, me 15 vjet shkëputje. Çfarë mund të mbajnë mend ata? Ta përballen me provimet njësoj si me tjerët, me gjitha rregullat dhe arrin që kemi shumë nxënës, vjet kanë kaluar nga 3 maturant, vazhdojnë fakultetin e shkencave të natyrës matematik, kanë vajtur për inxhinieri, kanë vajtur për juridik, dhe ne ndjehemi krenar, vërtet ndjehemi krenar dhe na bëhet shumë qefi dhe kur na shikojnë në rrugë na përshëndesin dhe na falenderojnë. Në Universitetin Bujqësor të Kamzës takojmë Judinën, ish nxënëse e Kristoforidhit. Jam rritur në një fshat Thersekës, pak sa larg nga qyteti dhe gjimnazi më afërt ishte në qytet. Ana ekonomike ishte pak e dobët, kam qenë fëmija i madh në familje dhe përgjithsisht në traditat provinciale do thosha, fëmija i madh përgjithsisht është krah pune për ndihmë ndaj prindit. Jemi 4 fëmijë, 4 motra. Dëshirën e kisha të madhe, u kam ngula, më regjistruan dhe mua për ta vazhduar me korrespondencë, por atë vit u fejova. Dhe ikëm në Greqi me bashkëshortin, më rëmbeu në një farë mënyrë kur i thonë. Kishte raste kur vinte biseda tek shkolla dhe pyesnin çfarë arsimimi ke, herën e parë asnjëherë nuk dëgjoja. Bëja sikur nuk dëgjoja, dhe pse nuk ishte në fajin tim ndjesha siklet. Çifti rikthehet në atë dhe. 2 fëmijët rriteshin dhe shkolloheshin ndërkohë. Desha të bëj diçka që më kishte ngelur merak, që jo pse nuk u bëra nuse, më kishte ngelur peng pse nuk vazhdova shkollën. Me mbështetje nga familja, nga bashkëshorti kryesisht. Kristoforidhin e kam nisur në vitin 2009-2010. Sa vjeç ishit? 29. Llogarit kur unë duhet ta kisha filluar gjimnazin, ka lindur motra e vogël dhe motra e vogël ishte paralele me mua në gjimnaz. Mbas 14-15 vjetësh me vonesë. Judina nuk u ndal. Konkuroi si gjithë maturantët në 2018 dhe fiton të drejtën për të studiuar në Universitetin Bujqësor të Kamzës. Vetë jam në vitin e 2 ekonomi dhe politika agrare. Djali e kam student në vitin e parë ekonomi dhe politika agrare, e ishte një tadeg që vazhdoj dhe unë. Shkojmë të dy, vim të dy për të ikur, kthejmë në shtëpinë orare të ndryshme sipas mbarimit të shkollës. Në paragjykim me kapo. Kapo gjithsesi, unë nuk e kam problem, unë nuk po bëj ndonjë gjë të keqe, unë po eci përpara për mirë. Për të përmirësuar diçka për veten time, për familjen time dhe pse jo për vendin nesër nëse munde me shumë dëshirë. Merr librat me vete, se shikoj që çantën s'po e lëshon nga dorë. Gjithmonë. Përgjithsisht mësoj gjatë fundjavave, sepse mbas shkollës jam edhe në punë, vazhdoj aktualisht, punoj në call center greqisht. Vullnet keni më shumë ju apo djali? Duke parë brezin e ri përgjithsisht dhe klasën, mendoj se kam pak më shumë dëshirë dhe vullnet. Se rinia në përgjithësi. Se ja kompa ka që bukur. Do shta vdekja u trashua me ty. Po të pak të si të tash. O shikoni jo si të një fundin tuaj. Zhuljet e dashur,
Përse e akoma ka që bukur, mos ndoshta vdekja u dashurua me ty dhe të mban këto si një të dashur? O, shikoni ju osit e mi fundin tuaj, dhe ju o bus, jepni puthjen e fundit, dhe le të vdes këtu duke e puthur atë. Qershorin e vitit të shkuar, nxënës të Kristoforidhit, konkuruan dhe fituan vendin e parë në një garë mbar kombëtare teatrosh, realizuar ndërmjet shkollave. Orë të tëra përgatitjesh nga gjithë aktorët nën punën e palodhur të Zysh Anilës së letërsisë. Më në fund, pjesa korri sukses dhe u shpërblye me fronin e fituesit. Kam qarë atë ditë që është vënë në skenë, sepse vërtet janë këta nxënës që punojnë, vinë të lodhur, vinë me problematikat e tyre në jetën e tyre sociale. Shumica e këtyre nxënësve punuan për rreth 3 muaj. Pjesa Romeo dhe Julieta ka arritur deri më tani 800 klikime, na thon me krenari në klasë. Luiza ishte në rolin e Kapuletës. Vinim në shkollë, vinim mbas një pune 8 orë në ditë, bënim shkollën, shkëputeshim dhe rinim dhe në 8 të darkës edhe më vonë, edhe të dielave për të arritur në skenë dhe të mbanim mend një skenë të tillë, Romeo dhe Julieta, dhe të kesh një marrëdhënie me njerëz të panjohur, si ishin të gjithë panjohur nga klasa të tjera me mosha të ndryshme, me nivele të ndryshme, ndonjëherë domethënë dashje pa dashje siç ka dhe Zysh Nila që nuk dinin të lexonin dhe të kishin atë rrjetshmëri fjale. Të dalësh në skenë, të japësh atë emocion. Edhe kur shikonin dhe do të përfitje dhe skenës, domethënë është një diçka të ndihesh vërtet aktor. Edhe masi të marrë këtë shkollën këtu, mund të vazhdoj për regjisor. Pres domethënë që edhe unë tiki atje ku kam ëndrrën time në Amerikë, më shumë më pëlqen që po e bëj tani shkollën se sa në atë kohë. Sepse domethënë këtu jam edhe më i pjekur dhe mësoj edhe më mirë ato. Përsa atëherë nuk e di rëndësinë në shkollë. Me një karrierë prej 35 vitesh në arsim, Zysh Mariola e vë theksin tek stafi pedagogjik i Kristoforidhit. Ajo thekson se në këtë shkollë vinë edhe nxënës me probleme të mprehta sociale. Për këtë arsye, stafi luan edhe rolin e psikologut. Kemi qenë një shkollë që nuk e kemi parë një herë dyert që të ankoheshim dhe të kishim problematika në drejtoritë arsimore apo në Ministrinë e Arsimit. Ka një merit ky kolektiv dhe drejtuesit e kësaj shkolle që kanë qenë që gjithmonë e kanë administruar shkollën në atë mënyrë që problematikat e shkollës i kemi zgjidhur vetë. Ne ndodhim unë mes Tiranës, unë në qendër të Tiranës. Edhe infrastruktura e lejon frekuentimin, e suporton frekuentimin. E megjithatë, ne kemi raste kur nga një familje janë të detyruar të vinë ose kunatat shoqëruara me njëra tjetrën, ose motra shoqëruara me njëra tjetrën, bashkëshortët kanë ardhur dhe janë interesuar dhe ata. Dhe kur kanë parë, domethënë, seriozitetin me të cilën zhvillohet procesi mosimor, më pas janë bindur. Në jetë duhet përpjekur të tejkalosh jo të tjerët, por vetveten. Është një shprehje filozofike që më shumë se kudo tjetër, këtu në Konstantin Kristoforidhi gjen zbatim. Këtu gërshetohet eksperjenca e punës me diturinë e librave. Nxënësi më i mirë nuk është gjithmonë ai që ka dëftesën me 10, po është ai që nesër jep më shumë shoqërisë. Se ke ndërprerë dashur gjimnazin në një moment? Për shkak ekonomik. Te kam qejf që të vazhdoj për Akademinë e Rendit. E dua që këtë ëndër ta realizoj. Do ta realizosh? Po. Le të thonë çfarë duan, unë eci përpara. Ku punon e dashur? Unë në një fabrik, shkoj atje në orën 6 deri në 3:30. Jam 20 vjeç në vit parë dhe nuk është se më vjet turp që jam në vit parë. Është shumë mirë që ka shkollë nate, që i mundson njerëzve të bëjmë vitet që kanë lënë. Nga puna në shkollë, me gëzim për shkoj në shkollë. Çfarë moshe janë fëmijët? 9 vjeça. Nga Binjak? Po. Unë më duket sikur kam rilindur që kanë vazhduar shkollën. Jam edhe më aktive edhe me kalamajt e mi. Ka një moment kur shkoni të tre dhe bëni të tre detyra tavolinë? Çdo natë, jo një moment, po çdo natë tani. Dritani aktron dhe shkruan poezi. Babi më vdiq, ne ishin shumë fëmijë, ishin 8 fëmijë, edhe detyrohem që punonim, që në moshë vogël, kam ikur në Greqi, shkollën unë e kam lënë që në klasën e 8, do të thënë pas 15 vjetësh kthem në shkollën, jam 30 vjeç. Tash unë shkollën nuk e bëj për të marrë një diplomë për punën që kam, po e bëj që të vazhdoj Akademinë e Arteve, pasi nuk dua të punoj mobileri, po dua të punoj thjesht të jem para një publiku, të japi shfaqje, nuk ka rëndësi sa lek fitoj. Ndërkohë jemi duke vënë një shfaqje të
nesër është vonë të rushdi pulahës. Se unë kërkoj gjithmonë një arsye për të qëndruar dhe jo për të ikur, sepse nëse ikim të gjithë, atëherë çfarë mbetet pas? Fundja jemi në shtëpi tonë, s'na përzet kush. Sa herë ti më shehu Timthi, diçka më djeg fort në gji, herë më dukesh si një zambak dhe herë si një djallë me bri. Përpëliten të tuet qerpik, si ca gjethe shkundur nga era, dhe unë verbimthi rend pas tyre, si ca re kur vjen pranvera. Aty ndalem, aty hesht, kur pas qyra e syve më flet, buzët nga dalë si manteli zhvesh, dhe më fton për në tjetër jetë. Mi afron buzët aq pranë, sa që ndjej të nxehtin e tyre, pastaj më puth pa u ndalur, me hijeshin prej natyre. Bravo! Për dashurinë! Si është e mundur e gjithë kjo? Farë? Po gjithë këtë rrimi ullën. O Zot, përse duhet vazhdojnë akoma? Ose bëjnë a ide, që ke kështu? Që duhet e shkojnë e zvetë? Ose e gjithë smurë? Të gjithë jemi të sëmurë. Nga një marëzi absolute. Nga fiksimi për të bërë Zotën në të shtëpi të huaj. Nga urejtja e Vreta e, to që në tuaj atë për të rezikshme. Po tani nuk dëroj dot më. Ka gojë që nuk flet. Trembëm nga makset e gjumit, më vin klifma në përëndra. Qetësohu. Tani i mbaroj gjithë shka. Ne të dy do të martoni dhe do të heshim ka përferë. Po ti vërtet mendon se ne do të themi në jetën tonë normale, pas gjithë këtyre që ka ndodhur? Po sigurisht, dashuria e përjashton kujtimet e së djeshmes. Shkolla është gjithashtu edhe një vend ku kanë zënë fill histori dashurie ndërmjet nxënësve dhe që shumë janë finalizuar me martesa. Kemi qenë të ftuar nga nxënësit edhe kur janë martuar të brenda për brenda në shkollë. Janë plot, nuk është vetëm një, dhe këto nuk ka qenë janë vetëm të kësaj periudhe mbas 90-s. Janë edhe bilet në shkollët e natës, bilet para 90-s, lidhet ishin edhe më të shpeshta sepse vinin edhe nga e njëjta punë. Konstantin Kristoforidhi është një nga shkollat e shumta me kohë të pjesshme që ka vendi. Në Ministrinë e Arsimit takojmë specialistin në sektorin e politikave dhe strategjive të arsimit, zotin Besnik Rama. Si gjimnazi me kohë të pjesshme Konstantin Kristoforidhi në Tiranë, ne kemi në të gjithë Republikën edhe 14 shkolla të tjera të tilla. 2 në varësitë të zyrës vendore arsimore të Tiranës, Konstantin Kristoforidhin dhe një në Izberisht, 2 kemi në Durrës, ndërsa në qytetet tjera kemi vetëm nga 1. Këtu flasim vetëm për gjimnazet, pasi shkollat profesionale me kohë të pjesshme varen nga Ministria e Financave. Në gjimnazet me kohë të pjesshme aktualisht janë të regjistruar dhe frekuentojnë mbi 4600 nxënës, prej cilëve mbi 1700 janë femra. Numrin më të madh të nxënësve që frekuentojnë gjimnazin me kohë të pjesshme e kanë 2 gjimnazet në Tiranë, Konstantin Kristoforidhi dhe gjimnazi i Izberishtit, dhe arrin rreth 1000 nxënës. Ligji për arsimin parauniversitar mundëson mësimin me kohë të pjesshme edhe në arsimin bazë. Ndaj numërohen 18 shkolla të tilla 9 vjeçare me kohë të pjesshme në gjithë Shqipërinë. Ato frekuentohen nga mbi 500 nxënës. Në Tiranë ka patur shumë shkolla nate. Kanë qenë edhe me drejtim të arsimit të përgjithshëm, edhe me drejtim të arsimit profesional. Në atë kohë, shkolla shërbente edhe për marrje për ngritjen e nxënësit nga pikpamja profesionale. Nëpërmjet kategorisë ata merrnin. Ka qenë shkollat e uzina Dinamo, ka qenë uzina Partizani, ka pasur në kombinat, shkolla Kristoforidhi. Unë kam punuar në shkollën Politikumi 7 Nëndori. Ta kisha mbaruar në shkollën e natës, një shkollë që kanë nxjerrë njerëz dhe inxhinier profesionistë të jashtëzakonshëm. Bashkë me mjeken e njohur Linda Spahiu, me hapa të ngadalt devijojmë nga rruga e zhurmshme e Kavajës dhe futemi në një rrugë të njohur si Tregu Çam, aty ku ndodhet shkolla Kristoforidhi. Linda, sa ko kishe pa ardhur te Kristoforidhi? Po që po bëhet gjithë shekulli. Kam qenë tek ato dritaret që janë atje, që kur më the në telefon për këtë ide, më rihap një kapitull jetës time që e kisha haruar fare. Më duket sikur kam jetuar shumë jetë. Ardhja këtu për mua ka qenë një nga aventurat e mia gjigande. Të kam ardhur pa lejen e prindërve. Të drejtat e studimit ndaheshin për familje si triskat. Ne po ne ishim 5 veta në 5 fëmijë. Unë isha e 4-ta. Këta të parit të shkëlqyerit ta kishin marrë dek të mira, në atë kohë ishin inxhinierit, matematika,
Mi po më doja mjekësin, unë nuk isha asnjë shans. Me gjithë dietat me yll që mund të merja, që merja. Ke Gjemal Stafa. Te radha kosit, më çoj mama të blej kost, dëgjoj, moj korb është hapur një shkollë për infermiere, për herë të parë se kishte vite që nuk ishte pasur shkollë për infermiere. Në atë kohë ekzistonte edhe një ligj. Nëse ti ishe punojse e spitalit, e drejta studimit, nëse meritohet të dilte vetëm për mjekësi. Bëra vitin e tretë këtu. Para dite shkoja te shkolla e infermiereve, mas dite vija këtu. Gjeta librat më sheftas, dhash provimet më sheftas, mamas, mora vjetat më sheftas. Po mamaja ishte një grua me inteligjencë të pashoqe. Në fund tha vetëm këto fjalë, e menduar mirë. Kështu që kur mbarova vitin e tretë këtu, kisha marrë diplomën për infermiere 2 vjeçare dhe atë me dieta, dhe fillova punën me 3 turne në spital për infermiere. Ndërkohë bëja maturën, e cila ishte gjithashtu me dieta. Kam filluar fakultetin e mjekësisë që më doli absolutisht me njerë, në mënyrë automatike. Kjo ishte ajo që na dha frym, na lejoi, na përgdheli, na mundsoi, na arriti, na tha po, do bëheni po bëhuni ngadalë, mos bërtisni dhe mos keni frikë. Kjo është Konstantin Kristoforidi. Shumë faleminderit që më solli këtu, Juli. Linda, dukshëm e emocionuar nga rikthimi në vitet e vrullshme të adoleshencës, takon drejtuese në institucionit, që shprehet e nderuar për vizitën. Gjysma e shokëve të mi ishin për arsye biografie. Kishte shumë që vinin për arsye ekonomike, sepse në atë kohë dashuriull, shumica familje ishin shumë të varfra. Mbaronte 8 vjeçare dhe thoshte futun punë dhe vazhdo shkollën, se donte një të ardhur. Vinin këtu, punonin këtu, mësonin këtu, lëpinin plagët këtu, sfidonin këtu, diplomoheshin këtu, ndiqnin fakultetin dhe bëheshin. Shpjegoja biologjin, se vinte profesor Aliu dhe më thoshte në tabel, shpjego temën e ditës. Dhe ai vetë ule në fund, ka ajo banka atje, edhe vinte duar dhe mënyra si ndiqte dhe si më shikonte me një buzëqeshit, ishte për mua sa 10 dekorata bashkë. Ishte një stimël, këtë bëjnë këta profesorët e kësaj shkolle. Këta rrisin. Bëjt fjalë për ëndër në fakt. Sepse po të mos kisha ardhur këtu, nuk bëhesha dot mjek. Po unë duhet bëhesha mjeke me çdo kusht. E pa Kristoforidin nuk do ndodhte. Ti ishe këtu do të thotë që çdo centimetër materie të planetit tonë e kishte ndërtuar vetë. Kjo shkollë dhe njerëzit e saj, për mua pa asnjë dyshim, bëjnë pjesë ke dashuritë e mëdha. Ka rënë nata dhe brenda gjimnazit Konstantin Kristoforidi zhvillohet ende mësim. Janë pikërisht durimi, sakrificat dhe vullneti i madh që vënë në lëvizje motorin e dijes brenda kësaj ndërtese. Për ekskluziv nga gjimnazi me kohë të pjesshme Konstantin Kristoforidi në Tiranë, Juli Ristani.